po prej vitit 91 në Ballkan ka qenë e qartë që si janë arritur marrëveshjet, si janë arritur, si janë zgjidhur problemet. Pra, edhe në rastin e Bosnjës, edhe në rastin e Kosovës, edhe në plot raste tjera, edhe në rastin e Maqedonisë që e pam vjet, mirë po posaçërisht në raport me Kosovën dhe Serbinë, problemet gjithmonë janë zgjidhur kur ka pasur një presion të madh, kur ka pas një agjend të imponuar si ndaj Beogradit, ashtu edhe ndaj Prishtinës, sepse për ndryshe është e pa mundur që të arrijet çfarë do lloj marrëveshje. Pra, pozicionet janë aq larg njëra tjetrës, po edhe brenda spektrit politik kosovar janë larg, brenda aspektit politik serb janë larg, kështu që e vetëm një mënyrë e logjikshme edhe realiste për arritjen e një pajtueshmërie është presioni i madh nga jashtë. Tani ne e kemi pa se si ka vepruar Bashkimi Evropian. Pra ka qenë një amulli, ka qenë një neglizhencë, ka qenë një mos respekt ndaj kohës, ndaj qytetarëve të Kosovës, dhe për këtë arsye edhe pas sa viteve dialog, pra ende kemi paqartësi ndoshta edhe më të mëdha se sa që kanë qenë në fillim. Pra kjo është e pafalshme nëse dikush synon që ta zgjidh problemin mes Kosovës edhe Serbisë. Personalisht më vjen shumë mirë që zoti Grenell është një profil i tillë, sepse për fat keq politikanët në Kosovë dhe në Serbi kuptojnë vetëm këtë gjuhë. Pra kuptojnë vetëm një presion të madh, e kuptojnë vetëm një lloj kërcënimi diplomatik, sepse për ndryshe këto probleme do të zgjasin me dekada, pasi janë vetë politikanët kosovarë edhe serbë ata që gjallojnë, ata që i kanë dëshirë që të kemë probleme të tilla, sepse kjo është një mënyrë për të mbajtur në pushtet.